të kualifikime, se duhet të adaptim, vetëm ora sa ndryshon, duhet adaptim në kohë. Pa, duhet me qeni 100% i gatshëm me kemi. Tjetra. Jo, vetëm një moment. Po, me qeni 100% i gatshëm për ndeshje, momenti që është thirrë. Absolutisht, në momentin që është thirrë dhe momentin që është fut në ato minuta, ka qenë i oft vetëm për ato minuta. Kjo është, do të thonë ata duhet më besu edhe ata të cilët janë aty në kampin apo në staf dhe analizojnë gjendjen. Tjetra, pse po thotë Muhameti via mbrojtjes. Via mbrojtjes. Ekipi në tërësi në fazën e mbrojtjes nuk ka funksionuar mirë. Që që është enaj në mazë, që momenti ku e ki? Kemi pas tre mesfushor, Musliu, Celina dhe Dreshevic, të cilët nuk janë lojtarë të cilët luajnë në mes të fushës, apo nuk janë natyral. E pse me shti bek, mas i sështë natyral? Ka dalë dhe të kalëzë? Kush është tjetër, kush në... Po, Valen Berisha është një, po gjatë tjyre. Sështë edhe Valen lojtarë mes të fushës të cilët... Ko lojtarë dhe... Faz dhijë, të mirë, 5 minuta ma mirë të Dreshevic i 88. Kush? Faz dhijë. Po do Dreshevic, po do Dreshevic. Po ska lut s'është do të ra me fushor odiem. Edhe me lut Valoni na nuk keu në menaxh nuk kem lojtar qendror mbrojtën adekuat. Dreshevic nuk mund të. Kush do të luajmë këtyne? Ta kritikojmë kaq shumë, për shkak se ka qenë vetëm i cili ka lut në mes fushor defanziv. Ktu ka qenë. Domethënë, veç bek është okay, okay. Nuk ka pas ndihmë si pasimin e Dreshevic në 10 metra, edhe 15 metra është më shumë ti që ka gabu. Po presioni ka qenë Vardin. Vardin, presioni ka qenë i lojtarëve. Presioni ka qenë se ka qenë durube bek presion. 4 minutë në fundit edhe Dreshevic kanë qenë, ndërsa këta dy tjerë janë lojtarë me tipare sulmuese. Nuk janë lojtarë të cilë dinë me kriju balansin, me majtë ekuilibër. Se nga një herë, kur i kemi na kemi, do të me kuptu një gjah. Të cilën na nuk i imponohemi atë njërë të lojës. Kemi lojtarë të kratë shpejt. Gjatë që ne duhet në kushtimisht mishtjera ata gjatë lojës. E ke po dalimin e Zenelit në minutat e fundit, kjo është loja jonë. Na nuk i kemi dy lojtarë, se po ti kemi dy lojtarë, natyral, si që ka qenë Kryziu dhe Shala, ne jemi një nivel me Zvicrën. Nuk e këtë thomë këto për euforisë ato të cënë e tha Luriki në fillim të emisionit, kryomi eufori. Shkove pak nalë? Jo, jo. Me Zvicrën, pse? Qa kanë Zvicrën ma shumë se Samurici, Erashica, Zeneli, Ramoni. Ne jemi ma të pjekun tash. Grupi si grup, mos mendoni ju thash edhe misionin e kalum që e mund t'i gjemi ma të letë. Anën tjetër, nuk ka ekipe të letë au burë. Nuk është Izraeli pa kalushëm dhe nuk është Izraeli letë. Po dhe nesë të dandora do tjetë ekip i fështirë. Absolutisht. A kuptan, du më dhëmë, futbolin total, sot, nuk ka ekip të letë. Po dhe Izraeli s'ka realisht me këqyri individ matë mirë se sana. E po qa po, me tani po. Anën tjetër, ndo është ta ka eksperiencë. Po, mire të Faruki, në fillim deshës, po të analizume dhe unë isha koni knaqën me një barazim. Përshkak se analizon do situata me Rumunin, me Bulurusin, e kemi lojnë e këthimit të në Prishtinë, dhe në Prishtinë është fështirë, në fështirë neve me na mujtë, po anën tjetër, kam me pas fështirë shumë ekipe Mosharra dhe Zvicra neve me na mujtë. Kemi lojtarë jashtë zakonisht mirë, unë ju besoj këtë në djeve. Jo, për shamull, begë një shamë. Ka shumë cilësi. Tash, a ka dopsi, unë mendoj si cila komptare ka dopsi mranda për mranda. Nuk mundet me qenë një komptare perfekte. Po, që nuk kemi mesfushor natural, është ajo, që është modifiku në mesin e fushës, e që nuk ka dalë, edhe kjo është gabimi për atë, në kanë... Pse s'kena bek, pse s'kena, ka tjerë më përveç aty një, ka tjerë. Po tregojmë kushe është tjerë. Tregojmë kushe. Ashtë Ljoshaj që ato, që është... Ashtë Ljoshaj për shama. Po prapë nuk është taj lojtari i cili, në kuptoj, erdhen.